Lutjet, agjërimet, punët e mira, bamirësia. Në këtë ditë të shenjtë të Fitër Bajramit, Këshilli i Bashkësisë Islame në Gjakovë hapi dyert dhe mirëpritën përfaqësues të partive politike, të cilët uruan këtë festë të rëndësishme për besimtarët muslimanë. Kryetar, bashkë me përfaqësues nga Partia Demokratike e Kosovës, patëm dëshirë me ardhë sot Bashkësi Islame, përmes juve, fillimisht juve mi uru festën e Bajramit, në njëjtën kohë përmes juve mi uru gjithë qytetarëve të Kosovës, respektivisht komunës tonë, festën e madhe të Fiter Bajramit. Uroj agjërimi të ketë shku mbarë, t'ju jenë pranu lutjet, agjërimi e gjithë besimtarëve gjatë këtij muaji ku lidhemi me Zotin e me njëri tjetrin, të ketë qenë muaj i mbarë e i begat, e kjo festë sjell mbarësi e paqe, e mbi të gjitha shëndetin e mirëqenien për ju, familjet e juja, gjithë besimtarëve, në emën timin e gjithë bashkëpunëtorëve të mi këtu nga Alternativa, uroj gjithmonë të takohemi në ditë të festës, të gëzimeve e të sukseseve të përbashkëta. Në emër të Lëvizjes Vetëvendosje për gjithë besimtarët edhe një herë urime festa Bajramit. Kjo festë ka shumë kuptim pas muajit të shenjtë Ramazanit dhe po urojmë që Zoti ka ndëgju lutjet e besimtarëve dhe të ketë sa ma shumë mirësi, bereqet në shtëpinë e secilit. E ashtu qysh ky muaj i agjërueshëm me plot lutje ka pasur ëmbëlsinë e vet, qoftë ky vit i ëmbël për krejt për gjithë ne pa përjashtim. E për gjithë ata me theks veçantë që kanë agjëru, dhashtë Zoti lutjet e tyre qofshin të pranuar. E lusim Zotin e Madhërishëm që këtë muaj të Ramazanit ta kemi agjëruar ashtu si duhet edhe ibadetet t'i kemi bërë ashtu në mënyrën më të mirë të mundshme, kështu që të dalim sa më mirë nga ky muaj. Për urim të kësaj feste, Këshillin e Bashkësisë Islame në Gjakovë e nderoi edhe Aleanca Kosovare e Bizneseve. Urime për shumë këtë festë. Fitër Bajramit. Në emën temi personal, në emën të Aleancës Bizneseve, ju dhe gjithë besimtarët besimit islam, urime dhe për shumë. Kryetari i Këshillit të Bashkësisë Islame Valon Myrta së bashku me kryetarin e komunës së Gjakovës Ardian Gjini përcollën një mesazh të përzemërt për qytetarët. Përmes Këshillit të Bashkësisë Islame, përmes kryetarit, du gjithë qytetarëve të komunës Gjakovës me ju uru me fat dhe për shumot Bajramin, mas një muaji të shenjtë, mas një muaji agjërimi. Sot po besoj që të gjithë janë nëpër familjet e veta edhe festojnë këtë festë të madhe. Edhe një herë, kryetar, shumë faleminderit për kontributin tuaj, për punën tuaj, për mundin që e bëni me të gjithë besimtarët, po edhe me të gjithë qytetarët, që është jashtëzakonisht e rëndësishme. Urime të gjithëve për shumë mot e me fat. Shfrytëzoj rastin të gjithë besimtarëve musliman, atyre që kanë agjëruar ditën, që kanë shtruar sofra në mbrëmje, që kanë patur lutje gjatë natës, që Zoti t'ua ketë pranuar gjitha lutjet dhe ato shërbefshin për njëri tjetrin. Qofshin më afër Zotit dhe më pranë zemrave të njëri tjetrit. Gjithashtu uruan të gjithë besimtarët për këtë ditë të veçantë, duke dëshiruar paqe, harmoni dhe begati në familjet e tyre.